Në prag të luftës civile dhe me qeveritë që mbjetuan më pak se 2 muaj, Franca në vitin 1958 u drejtuaj generalit Charles de Gaulle për të rishkruar kushtetutën dhe për të mbajtur nën kontrol një parlament të padisiplinuar. Më shumë se 6 dekada më vonë, rritja e forcave populiste ka rihapur një kapitull të vjetër në historinë franceze që Republika e Peste e de Gaulle duhet ta mbyllte kaosin parlamentar. Zgjedhjet e parakoshme të dielën e kaluar kanë sjellë asamblenë kombëtare më të fragmentuar në historinë pas luftës së vendit, mes një partia apo bllok me vende të mjaftueshme për qeverisur e vetme dhe e djathta ekstreme ka dalë si fraksioni i tretë më i madh. Përpjekjet e centristëve të presidentit Emmanuel Macron dhe një bloku rival të krau të majt për të ringjallur një traditë të varrosur prej kohësh të kompromisit parlamentar kanë rezultuar në grindje të menjëhershme. Në rrezik është aftësia për të gjetur një qeveri të qëndrueshme për ekonominë e dytë më të madhe të eurozonës, ndërsa Rusia vazhdon të zhvillojë luftën e saj në Ukrainë. Një Francë rrethuar nga paraliza ose paqëndrueshmëria e qeverisë mund të ketë pasoja të gjera për BE-n dhe NATO. Macron, i cili nuk mund të thërrasë përsëri zgjedhje parlamentare deri në qershor të vitit të ardhshëm, ka thënë se do t'i jepte asamblesës apo zgjedhur pak kohë përpara se të përdorte prerogativën e tij kushtetuese për të emëruar një kryeministër të ri. Të mërkurën ai u kërkoi partive që të angazhohen në dialog të sinqert dhe besnik për të ndërtuar një shumicë solide, duke përjashtuar të djathtën ekstreme dhe të majtën ekstreme. Ndarjet e thella janë rishfaqur brenda partisë së majtë Nouveau Front Populaire, e cila doli e para me 193 vende në parlamentin, prej 577 antarësh dhe ishte shpejt për të kërkuar të drejtën për të emëruar një kryeministër, por pas bisedimeve një javore, NFP ende nuk ka rënë dakord për një emër për kryeministër, edhe nëse arrin konsensus dhe nëse Macron emëron kandidatin e tij, të tjerët duke përfshirë konservatorin Le Républicain dhe partitë e djathtë ekstreme të Marine Le Pen, Rassemblement National, kanë sinjalizuar tashmë se do të rrisnin një votë mosbesimi kundër çdo qeverie që përfshin ministra të LFI. Partia e rilindjes e Macron mund të pësojë dezertime, disa nga antarët e saj më të majtë thanë se donin të formonin grupin e tyre parlamentar. Aleatët e tjerë të qendrës po bëjnë presion për një marrëveshje me konservatorët, të cilët deri më tani kanë hezituar të bashkohen pasi kritikuan ashpër presidentin gjatë fushatës, ndryshe nga Gjermania apo Nordikët, të cilët kanë praktikuar prej kohësh artin delikat të ndërtimit të koalicionit. Franca ka humbur aftësinë e saj për të bërë kompromis, tha Marie-Anne Cohendet, një profesoresh në të drejtën kushtetuese. Kushtetuta e Francës e vitit 1958 i dha fund jo stabilitetit politik, duke forcuar pushtetin ekzekutiv dhe duke favorizuar shfaqjen e një shumice parlamentare që i shërbente një presidenti të zgjedhur drejt për drejt. Ai jep qeverisë shumë jetë për ta anashkaluar një dhomë të ulët jo bashkëpunuese. Macron, partia e të cilit humbi për herë të parë shumicën në vitin 2022, përdori dispozitën kushtetuese të njohur si 49.3 për të miratuar legjislacionin pa votim në parlament. Kishte rasti në mars të vitit të kaluar për rinovimin e tij të sistemit të pensioneve, i cili u përball me kundërshtimin e ashpër të deputetëve dhe protesta të gjera në rrugë. Zhvendosja e Francës nga një republikë parlamentare në një republikë presidenciale është unike në Evropë, tha historiani Nicolas Rousselier. De Gaulle dhe të gjithë ata që kaluan traumën e regjimit Vichy, që bashkëpunoi me pushtimin nazist, ishin të fiksuar nga aftësia për qeverisur, tha ai. Megjithatë, Franca përjetoi një epokë të artë parlamentarizmi. Disa nga ligjet më të rëndësishme të vendit, tha Rousselier, u hartuan nga deputet në fund të shekullit të 19 dhe në fillim të shekullit të 20. Tani, pas dekadash stabiliteti relativ, rënja e partive kryesore dhe rritja ekstremeve politike po testojnë kushtetutën e generalit. Peizazhi politik ka ndryshuar, duke kaluar nga një bipolarizim tradicional me një shumicë një partiake në fragmentim dhe një formë radikalizmi të diskursit politik, pa Anne Levat, një profesoreshe së drejtës kushtetuese. Refleksi francez kur përballet me një krizë politike është ndryshimi i kushtetutës, tha ajo, duke vënë duke se ka pasur më shumë se 14 ndryshime të tilla. Ne kemi provuar gjithçka, duke përfshirë monarkinë, një sistem parlamentar, një sistem presidencial, por ndryshimi i kushtetutës nuk do të ndryshojë realitetin politik, tha ajo. Tragjikomedia e kësaj situate është se ata që do të kenë guximin të hyjnë në koalicion do të quhen tradhtar, ekstremistët do të përfitojnë automatikisht nga kjo pas një kosto politike, përshtati pamfleti marr nga Financial Times.